së bashku, 5 vjetorin e televizionit Alba Live. Ne sonte do të kalojmë disa orë së bashku për të argëtuar dhe për të ndarë së bashku këtë gëzim të madh të televizionit Alba Live, i cili është një media që transmeton kulturë dhe traditën e mrekullueshme të kombit shqiptar në New York dhe tashmë në të gjithë botën. Unë jam Ina Çami dhe do të jem prezantuesja e mbrëmjes. Faleminderit. Good evening, ladies and gentlemen. Good evening, dear friends, family. Thank you for coming here tonight to celebrate the 5th anniversary of Alba Life TV. Tonight we will spend together some time to be entertained and to welcome all the guests here tonight. Alba Life TV is a media that transmits culture and the wonderful traditions of the Albanian nation in New York and throughout the whole world. I am Vedar Maçolar and I will be your host tonight in the English language. And now please stand as we sing together the American and Albanian national anthems sung by Lindita Merzini Lole and Merita Halili. Oh, say, can you see by the dawn's early light that so proudly we hailed, and the twilight has given the stripes and bright stars through the perilous sky, o'er the rampart we watched, where stood gallantly streaming, and the rocket red glare, the bombs bursting midair, gave birth through the night, where the flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free? Të përbashkuar me një dëshirë, me një qëllim, të gjithat jetë duke mbetuar, të lidhin besën për shpëtim. Prej lufteve qa i largohej, qa është lindur krahëtor. Kush është kurra nuk frikohet, oftes si një dëshmor. Prej lufteve qa i largohej, qa është lindur krahëtor. Kush është kurra nuk frikohet, oftes si një dëshmor. Dhe tani, fjalën e mirëseardhjes do t'ja lejmë doktor Valbona Zylo Watkins, e cila është profesore në CSI, si dhe zëvendës presidentja e shkollës shqipe dhe TV Alba Live. And now we will leave Dr. Valbona Zylo Watkins, a professor at CSI, who is the closest collaborator of Alba Life TV and the Albanian schools in Staten Island and Brooklyn, to say a few words for tonight's evening.
mbrëma, miq të dashur të Alba Live TV. Dëshiroj t'ju falenderoj në emër të bordit dhe stafit të Alba Live, mirëseardhjen, ndërsa festojmë së bashku 5 vjetorin e Alba Live TV. Në fakt, kjo fest nuk është fest e televizionit ton, sepse ky televizion është televizioni i komunitetit shqiptar, pasi në qoftë se nuk kemi një komunitet ku nuk spikate gjallëria me aktivitetet të ndryshme, qofshin këto politike, shoqërore apo kulturore, nuk do t'ishte nevoja për një media të tillë siç është Alba Live TV. Besoj se jemi dakord për këtë. Pikërisht ishte ky një nga këto qëllime që Alba Live TV filloi para 5 vjetësh, për të evidentuar ato ngjarje të rëndësishme që ndodhin këtu në qytetin tonë në New York, që që gjeneratat e mëvonshme të shikojnë se çfarë kanë bërë pararësit e tyre me origjinë shqiptare në fundin e shekullit të 20 dhe fillimin e shekullit të 21. Jemi munduar shumë që gjatë këtyre 5 vjetëve të pasqyrojmë sa më qartë dhe bukur evente të shumëllojshme, jo vetëm në New York, por dhe në shtete të tjera, në New Jersey, në Connecticut, Massachusetts, e shtete të tjera. Alba Live TV, përveç se jepet në Brooklyn dhe në Staten Island, gjithashtu tani ka disa muaj që është pjesë e paketës digjitale TV Alb, jemi kanali 53, kështu që nuk ndiqemi vetëm nga New Yorku, por ndiqemi nga shqiptarët anë mba në gjithë botën. Uroj që të vazhdoni të ndiqni në shtëpitë tuaja, ndërsa sjellim jo vetëm evente, por dhe intervista me njerëz që spikasin në fusha të ndryshme me origjinë shqiptare, që me vërtet na bëjnë krenar të ndjehemi shqiptar. Me kaq po mbyll, ju uroj një mbrëmje të këndshme, Alba Live TV uroj një jetëgjatësi akoma më të madhe. Kaloshi bukur, faleminderit. And now we invite you to watch a short historic video on Alba Live TV. TV Alba Live është themeluar 5 vjet më parë në New York me qëllimin e shërbimit dhe promovimit të kulturës shqiptare në diasporë. Themeluar nga Qemal dhe Kozeta Zylo, Alba Live është pjesë e Alba Live Corporation. Me pasionin dhe vizionin e tyre, familja Zylo ka dhënë një kontribut të vyer dhe ka arritur që kultura shqiptare transmetohet në emisione të ndryshme në të gjithë botën. Qysh në ditët e para të saj, Alba Live filloi transmetimin e kanalit televiziv me shkollën shqipe në Staten Island dhe në Brooklyn. Alba Live TV në repertorin e saj ka një sër intervistash me figura të ndritura të kombit që ka një rol udhëheqës në botën e artit, biznesit, shkencës dhe reklamës. Alba Live është njohur dhe vlerësuar nga kryetari i Bashkisë së New Yorkut, zoti Mike Bloomberg, si dhe nga personalitete shumë të njohura të artit si Stan Dragoti, Toni Dovolani, Eliza Dushku, Sajmir Pirgu, Emina Çunmulaj dhe Fadil Berisha. Alba Live TV ka transmetuar shumë aktivitete të rëndësishme në diasporë dhe veçojnë 20 vjetorin e gazetës së mirënjohur Iliria, si dhe 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, 100 vjetorin e Vatrës, 15 vjetorin e TV Kultura Shqiptare, si dhe ka mbuluar një sër aktivitetesh të organizuar nga Shoqata Ana e Malit, Rënjët Shqiptare, Devolli, Qamëria, Naku, Shoqata e Shkrimtarëve, Forumi për Demokraci, Bashkimi Kombëtar, Dibra, Zëri Gruas, Fondacioni Dom Filipaj, si dhe një numër aktivitetesh të tjera. Në vitin 2012, Alba Live TV ishte ndër mediat kryesore që mbuloi aktivitete të ndryshme me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, përfshirë më kulmoren me 100 vjetorin e pavarësisë në Manhattan. Alba Live TV vazhdon të mbulojë një seri aktivitetesh ku variojnë dhe aktivitete të ndryshme në pozicione zyrtare në politikën amerikane, siç i rasti i betimit të zotit Mark Gjonaj, shqiptarit të parë që u zgjodh në Asamblenë e Shtetit të New Yorkut. Në vitin 2012, televizioni Alba Live, në bashkëpunim me zotin Petrika Melo dhe një sër artistësh të mirënjohur në fushën e tyre, si sopranera Lindita Mezini Lole, organizuan koncertin e parë të muzikës klasike në Manhattan, New York. Koncerti klasik dhe puna e televizionit Alba Live u vlerësua nga konsulli i përgjithshëm zoti Dritan Mishto, i cili tha se koncerti hapte si parin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë.
Përveç transmetimeve të programeve në Staten Island dhe Brooklyn, gjatë javës Alba Life ka transmetuar programe në paketën e diasporës për disa vjet, ndërsa tani transmeton dhe në paketën digjitale TV Alb që shfaqet në gjithë botën. Alba Life TV nuk do të kishte sukses të madh pa stafin dhe bashkëpunëtorët e tij. Qysh në muajt e parë, Alba Life ka bashkëpunuar me zotin Amir Suka, i cili është i njohur në 3 shtetet dhe është vlerësuar me çmimin Emmy në New York. Zoti Suka është pjesë e stafit të televizionit dhe shërben si drejtor i programit. Në këtë staf kanë bashkëpunuar me përkushtim zoti Skënder Pali, Klodiana Halstead, Odises Alilari, Todd Watkins, Miri Mehmeti e tjerë. Themeluesit e televizionit Alba Life dhe stafi falenderojnë çdo njërin që ka qenë pjesë e historisë së këtij televizioni. Historia juaj, jeta juaj, është jeta shqiptare, është Alba Life TV. Ladies and gentlemen, tonight we have invited some distinguished guests, such as the mayor of our city, Michael R. Bloomberg, who unfortunately was unable to attend, but he sends us this message. Please, if you can, pay attention to the monitors around the room. Congratulations, Alba Life TV, on your 5th year anniversary, and thank you for all you do for the Albanian American community in our city. Have a great event.